Fill pasi Shqipria u shfaq në marshimin e Parisit krenare në sytë e gjithë botës për tolerancën fetare. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur në Tiranë përfaqësues të fest dhe medias për t'i bërë edhe një herë jehon, asaj që e cilësoi vëllazëri fetare, por bashkudhëtare të krenarisë, Shqipria do të ketë rrezikun e terrorizmit. Madje kryeministri paralajmëroi një fenomen edhe më të rënd, islamofobinë. Shqipria është në një pozicion paradoksalisht dyfish sfidus. Nga njëra anë, për shkak të mjedisit ekonomik, social dhe kulturor të 20 viteve të fundit, pas një traume të gjatë 50 vjetë, Shqipëria është e dobët dhe mjaft e cënueshme nga rreziku i fundamentalizmit islamik. Siç është fatkeqësisht e cënueshme edhe nga mundësia e ngritjes një vale islamofobe, do me thënë kundër muslimanëve, edhe në efektin ekstremizmit të djathtë europian. Komentet në rrjetet sociale të pak shqiptarëve që përligjen sulmet në Francë me fyerje ndaj figurës së profetit duket se kanë alarmuar qeverinë. Kryeministri Edi Rama foli për nevojën që feja, media dhe gjithë shoqëria të bëhen bashkë për t'i vënë fre urrëties në emër të fesë. Fyen profetin e tij çdo shqiptar i besimit musliman që justifikon me karikaturat e një reviste nga qindra mijë apo nga ndoshta miliona revista në botë kasapanën e Parisit. Ashtu siç fyen profetin e tij çdo shqiptar i besimit katolik apo ortodoks që atë kasapan alucinante e konsideron justifikim për të shfryrë mlef nga islamit dhe nga muslimanëve shqiptar. Duhet sot një kontributi posaçëm qytetar, mediatik, komunitar në kuptimin e komunitetet fetare dhe qeveritar, posaçërisht në sektorët e sigurisë, dijes, kujdesit social, diplomacisë e me radhë për ta bërë sa më të kuptueshme në të gjithë kompleksitetin e vetë se çfarë prodhon urrëtia për besimin e tjetrit. Kryeministri nuk urseu asnjë përgjigje ndaj zërave që flasin për indiferentizëm fetar në Shqipëri. S'dua të bëj debat me ta, po dhe nëse do ta pranoja për një moment për kufizimin e tyre, do të quaja megjithëse fatlum një vend ku jo besimtarët janë indiferent ndaj fesë. Me këtë dua të them që në shoqërinë që kemi zgjedhur, indiferenca është një zgjedhje e lirë që nuk cënon lirinë apo drejtat e askujt. Në emër të betejës së përbashkët për harmoninë fetare dhe kundër terrorizmit, kryeministri paralajmëroi mbështetjen e forumit rajonal të bashkëpunimit ndërfetar për të parandaluar integrimin e të rinjve në rrjetet terroriste, si edhe vendosjen e godinës së kryeministrisë në dispozicion të atyre që e kundërshtojnë qeverinë.